Andaj mëson i fëmijët e juaj që koishijën me nderu edhe nëse nuk është musliman. Sidomos ju që jetoni në gurbet, që jetoni në ato vende ku me shumicë nuk janë muslimane, po edhe këtu nëse kemi koishi që nuk është musliman, nderu e respektu e, se na ka mësuar Zoti në ditën e Bajramit ku ta thersh kurbanin, nëse e ki koishijën katolik apo jahudi apo diçka, me të fillo duke ja dhuru një pjesë të mishit, me të fillo. Ja rob, çfar nderi dhe çfar respekti i madh. Profeti Muhammed po rrin një ditë në rrugë, kaloi një kufum me njerëz, e profeti u ngrit në kam dhe shkoi mbrapa kufumës, e shokët pak qeshën dhe i than: "Ulu ja Resulullah, se nuk kash gjenaze e muslimanit, ashtë jahudi." Atëheri ka shfoqën vlerat, se qëfar vlerët duhet këtë dhe qëfar respekti besimtari. Thonë, a nuk është qenje njerëzore? A s'ku që është mërzit? A nuk është qenje njerëzore? Vëllaj, duhet me nderu dhe respektu dhe të regohet ka hesë 30 hapa mbrapa gjenazës së jahudijës Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wasallam. Andaj, nëse ka ndru jetë një këshi jo musliman, shko dhe ngushlue, shko dhe prezento në vërrimin e ti, mos i bëna të veprime që i bëjnë ata, mirë po në aspektin njerëzor, shko dhe nderu dhe respektu atë.